Biri im, ki frikë Allahun. Shiko biri im, ke kujdese si që ndron ndaj kufive të fesë. Ruaje veten nga të këqijat, sepse kush kujdeset për veten, Allahu e ruan atë, e kush nuk kujdeset, lihet ashtu si që është. Ndërsa unë, do të tregoj për veten time në rini, besoj se do të bëj dobi dhe ty. Gjithashtu lute Allahun që të ndihmojë të jap sukses, sepse unë çdo gjë që kam arritur, është për shkak të ndihmës së Allahut. Më kujtohet se në moshën 6 vjeçare, isha shumë i përkushtuar dhe shkoja në shkollë për të mësuar Kuranin. Edhe pse shokët e mi ishin më të mëdhenj se unë, mua Allahu më kishte dhënë intelekt të madh. Nuk më kujtohet se kam luajtur ndonjëherë në rrugë me djem, ose e të kem pasur kohë për të qeshur jashtë shtëpie. Kur isha afërsisht 7 vjeç, shkoja për të mësuar në xhamin kryesore. Prezantoja në të gjitha mësimet që jepeshin aty dhe dëgjoja me vëmendje. Shpeshherë kërkoja nga mësuesit që të më shpjegonin gjëra të disa herë dhe e kështu mësoja tërë mësimet përmendësh. E kur shkoja në shtëpi, i shkruaja të gjitha këto mësime që i merja më parë. Kam patur nderin që më së shumti të mësoj tek shejku im, Ebul Fadel bin Nasir. Allahu e mëshiroft. Ai ishte i cili më mori mua tek dietarët dhe më shtyu që në duart e tyre të dëgjoje mësoj librin Musned të Imam Ahmedit dhe libra të tjerë të mëdhenj. Atë kohë, unë nuk e dija se çfarë kërkohej në realitet nga unë, por shejku im kishte hartuar planin me të gjithë librat dhe mësimet që duhet i merja deri në moshën madhore. E shoqërova atë derisa i vdiq, Allahu e mëshiroft. Nga ai kam përfituar më së shumti në lidhje me hadithin dhe transmetimet. Ndërsa fëmijët të zbritnin tek lumi tigër për të lozur tek ura, unë ulesha larg nga njerëzit në shpatin e loginës dhe merresha me dije. Më kishte ndihmuar Allahu në çështjet e adhurimit. Fillova të agjeroj dhe mjaftohesha me pak ushqim. Përqendrohesha në durim sa më të madh dhe qëndroja i zgjuar gjatë netëve. Nuk mjaftohesha me mësimin e një lëmi të vetme, por mësoja fikun, dëgjoja këshilla të shumta dhe hadithe. Shoqërohesha me njerëz që ishin të njohur dhe me devotshmëri dhe vepra adhurimesh. Pastaj mësoja dhe lexoja shumë në gjuhën arabe. Nuk ishte një person i cili tregonte hadithe apo jepte këshilla, madje edhe në qoftë se ishte i huaj, vetë ulesha tek ai dhe merrja të mirat që tregonte. Kur kam qenë i detyruar që të zgjidhja mes dy çështjeve, zgjidhja atë që ishte më e sakta. Allahu kujdes mirë për mua. Ai më udhëzoi në atë që ishte më e mira për mua dhe më mbrojti nga armiqt, ziliqarët dhe nga të gjithë që ma dëshironin të keqen. Ai më lehtësoi mua rrugët e kërkimit të dijes e më vinin libra nga nuk e prisja. Allahu më kishte dhënë të kuptuar. Nxënje përmendësh të shpejtë e shkrim të mirë të librave. Nuk isha i kursyer nga ndonjë gjë e kësaj bote. Gjithmonë më ka dhënë ai sa kam pasur nevojë, e ndonjëherë edhe më shumë. Ai bëri që të jemi pranuar tek njerëzit përtej kufive. Në duart e mia pranuan Islamin afër 200 nga jo besimtarët, kurse më shumë se 100.000 mëkatar janë penduar në mexhliset e mia. Shkoja tek dietar të ndryshëm për të dëgjuar hadithin, edhe pse e kisha pengesa të shumta që të mos e bëja këtë. Shpeshherë zgjohesha në mëngjes e nuk kisha se çfarë të ha, apo më nxinte mbrëmja dhe unë nuk kisha futur në gojë asgjë. Por Allahu asnjëherë nuk më ka përulur përpara asnjë njeriu. Sikur të zgjatja tregimin tim do të bëhej e tepërt, por unë të këshilloj o biri im me ajetin e Kuranit ku Zoti thotë: "Prandaj keni frikë Allahun, Allahu ju mëson juve." Surja El-Bekare 282.